Vazhdojmë me njoftime të tjera. Lëvizësi amerikan Eliot Engel tha sot se para Kosovës ndodhen mjaft çështje të vështira dhe bëri thirrje që ato të zgjidhen nga institucionet e vendit. Ai bëri komente gjatë një seance solemne të Parlamentit të Kosovës, të cilin e inkurajoi sërish që të votojë për gjykatën e posaçme. Ai tha se një gjykatë e krijuar nga Kombet e Bashkuara nuk do të ishte e mirë për Kosovën. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. Ligjvënësi amerikan Eliot Engel tha sot para Kosovës ndodhen mjaft sfida të vështira që duhet të përmbushen, ndërsa bëri thirrje që këto të zgjidhen nga institucionet e vendit. Ai bëri këto komente gjatë një seance solemne të Parlamentit të Kosovës për të shënuar 25 vjetorin e miratimit të deklaratës kushtetuese të Kosovës. Zoti Engel, që po qëndron në një vizitë disa ditësh në Kosovë, u bëri thirrje institucioneve që të krijojnë gjykatën e posaçme, e cila do të trajtojë pretendimet për krime lufte. I look at the situation, and I know it's a very hard decision, is it's not a situation of will there be a special court or nothing. Mënyra se si e shoh gjendjen dhe e di që është një vendim i vështirë, nuk është çështja nëse do të ketë gjykatë posaçme apo jo. Për mua çështja është se a do të ketë gjykatë posaçme apo do të jetë gjykata e Kombeve të Bashkuara, sepse unë besoj që nëse nuk do të ketë gjykatë posaçme, Kombet e Bashkuara do të kenë gjykatë, tha zoti Engel, duke nënvizuar se një gjykatë e krijuar nga Kombet e Bashkuara nuk do të ishte e mirë për Kosovën. So I don't believe the United Nations is particularly fair when it comes to Kosovo, and I do believe that will be the alternative to a special court. Unë nuk besoj se Kombet e Bashkuara do të kenë trajtim të drejtë kur është në pyetje Kosova dhe unë besoj që ajo do të jetë alternativa për gjykatën e posaçme nëse nuk formohet. Besoj që do të jetë gjykatë e Kombeve të Bashkuara dhe mendoj se kjo do të jetë problem i madh për Kosovën, tha ai, duke nënvizuar se si një mik i Kosovës e ndjen detyrim të shpjegoj këtë çështje. Ligjvënësi Engel bëri thirrje ndërkaq që Kosova të vazhdojë fuqizimin e saj të brendshëm duke zhvilluar ekonominë dhe sundimin e ligjit. There are many issues and many things that need to be done. Yesterday I met with the judges, rule of law of course is so important, fighting corruption is important. Ka shumë çështje dhe gjëra që duhet të bëhen. Dje jam takuar me gjykatës dhe sundimi i ligjit është shumë i rëndësishëm. Luftimi i korrupsionit është i rëndësishëm dhe ka gjëra që duhet të bëhen këtu me ekonominë dhe kjo është e rëndësishme, tha zoti Engel. Ai tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të jenë partneri kryesor i Kosovës në rrugën e saj drejt integrimeve euroatlantike. There is no reason to keep Kosovo out of the EU. There is no reason not. Nuk ka arsye që Kosova të mbetet jashtë Bashkimit Evropian. Nuk ka arsye që të mos ketë liberalizim të vizave dhe kjo duhet të ndodhë, tha zoti Engel. Zoti Engel është antar i dhomës së përfaqësuesve të Kongresit të Shteteve të Bashkuara Demokrat nga New Yorku. Zoti Engel njihet si mbështetës i fuqishëm i çështjes shqiptare në Ballkan e posaçërisht i çështjes së Kosovës. Përfaqësuesit e institucioneve dhe organizatave jo qeveritare thonë se zoti Engel është një mik i vërtet i shqiptarëve në Kongresin Amerikan për më shumë se 25 vjet dhe gjatë kësaj kohe luajti një rol me rëndësi në të gjitha proceset që quajnë në zhvillimin dhe pavarësinë e Kosovës. Për Zërin e Amerikës.